Rusia, organizatorja më e dobët e një botërori e të gjitha kohërave. Me ndeshjen e parë, Rusia Arabia Saudite jepet sinjali për fillimin e kampionatit botëror të futbollit. Shpresat e tifozëve dhe të kryetarit të shtetit Putin janë të mëdha. Ekziston rreziku që ata të zhgënjehen shumë. Qëllimi është i qartë. Ne duhet të jemi organizator të fortë të kampionatit. Ka deklaruar për para pak ditësh trajnieri kombëtares ruse. Ne mund të ndeshemi me Gjermanin vetëm në gjysmë finale ose finale. Nëse mbërim deri aty, unë do të jem njeriu më i lumtur në botë. Kuptohet, sidoqoftë, duhet shumë fantazi që të imagjinosh ekipin rus të kampionatit botëror të mbërri deri në fazën përfundimtare, që do të jenë me Arabin Saudite, Egjiptin dhe Uruguayn të kthehen në provë zjarri. Duke pasur parasysh performancat të treguara së fundmi, janë shtuar zërat që thonë se ekipi mund të quhet ekipi mikpritës më i dobët i të gjitha kohërave. Sa e madhe është distanca deri te kampionët e botës, ekipi do e shohë në ndeshjen e parë. Rezultati 0-1 në ndeshjen me Argentinën, mezi u arrit në vjeshtë. Ndërkohë që në muajin mars në ndeshjen me Brazilin, rezultati 0-3 dhe me Francën 1-3 shënoi një humbje të qartë. Gjithsesi deri tani janë luajtur 5 ndeshje pa fitore për 54 vjeçarin trajnierin e kombëtares ruse.